Në jetën e çdo njeriu, ekzistojnë momente që duken të pashpjegueshme. Ka ditë kur zemra mbushet me gëzim, por ka dhe ditë kur lotët rrjedhin pa pushim dhe kur lutjet duket si kur vonohen dhe njeriu vazhdon e pyet veten. Pse pikërisht unë? Kjo është një pyetje që ka shoqëruar njerëzimin në çdo epokë. Megjithatë, Islami nuk e sheh sprovën si shenjë të urrejtjes së Allahut ndaj robit të tij, përkundrazi, ai na mëson se sprova është pjesë e rrugëtimit drejt përsosjes shpirtërore dhe afrimet me Krijuesin. Shumë njerëz mendojnë se lumturia është mungesa e problemeve, por Kurani na mëson një realitet tjetër, se kjo botë nuk është xheneti. Ajo është vendi ku shfaqet besimi, durimi, sinqeriteti dhe karakteri i vërtetë i njerëzit. Pikërisht, për këtë arsye, Allahu i Madhëruar nuk premtoi një jetë pas prova, por premtoi se do të jetë afër atyre të cilët durojnë në kohë provash.